Do i madh. Shumë i madh. Shumë i madh. Shumë i aftë, shumë i dashur, mas shumë të mpëlqen të ideal për kushtimi i ti, për punën guximi. Ma vonë do të besedojmë bashkë me ta kritikat që po i vinë, po do të ashtjelojmë me një qasje besoj pozitive. Vjen nga qieli Halil Budakova! Që? Halilin, Halil, e di që muj, për mes të e muj më mri që të pa hec, po na pehecim. Po hecim. Dhe të refi, se ba bukër. Halil Budakova, një miki joni, një autor i shumë filmave, një njëri, për shembull, në Google, ku të jenë Halili, vishë shkruan une, aja qëtë Google-i për Halilin krejt. Orë se vërtet, Halil. Edhe, mes kujtoni që Halili është musafir sonte në oksigen. Oksigenin e kemi qute, Halili për mi qëru. Që? Falemderit. Halil, ta shtiki mu ula ne, po ti ulesh ne, do kështë që jamaj. Që unë atje? Kry. Halil. Faleminderit që ki parë në ftesën. Tonë për me qenë musafir në oksigen? Po, në fakt për mu ishte knasi, unë ju falemderoj shumë për ftesën, ju përgëzoj edhe skenën e re, ju përgëzoj për gjitha. Faleminderit, inshallah ki komën e marë. Inshallah, pa tjetër. Halil, ndër arsyet që kemi ftu sonte është edhe filmi i sa po shfaqur Azim Galica. A e do artrokasim njëherë? Po, se edhe Ministri Shala tha ka njerës që ullin, kritikojnë edhe kujozbojnë. Kështu që i kemi dëgju disa kritika, ndërsa në sonë dërgjia po shojmë insertë nga filmi i Halil Budakovës, Azem Galica. Qëfar kritika pat edhe kush për i thot? Po nisëm që nga filimi është punë shumë e vështirë, është punë shumë shpirtrore, dhe mërë me bo një film është mendoj për një biznismen ose një afarist është ku me hapë një fabrikë. Po, po e kthej pra, po kthejmë të pytja, ka pas kritika, është të vërtet, ju e dinit vjetë të thojnë mas kalit madhë qotë shumë pluhur, mas pari ka qenë një temë për një krye komandant të atëhershëm, për një personalitet shumë të madhë, komtar dhe historik, dhe më ndenë, ndoshtë ta pse ka punu Halili, ose cili do qovë që kishë punu, kishë pas më bua një kriti. Po me vetë faktin, duat lidhe me fjaline Orson Welles-it, një regjisor shumë i madh botëror, thot, filmi bëhet për ta parë publiku, edhe për ta vlerësuar publiku. Nëse ai film ka shumë publik, edhe vlerëson publiku, ajo është filmi mirëfill. E kështu që ju e dini që 15 ditë është në kinema në ABC dhe i ka thyrë gjitha rekordet. Po, Halil, skenari? Skenarin e ka bërë dhe më thënë Zymber Kelmendi. E pa shë që këshit pas edhe konsultant historik atë? Po, kemi pas zotrimi me Trukicin, cilën e përshëndes, edhe Zymberin edhe Mehmetin, dhe autori libit ka qenë Bedri Tahiri. Po, dhe më thënë, kjo është kalëzën ta mënë që shka qenë, lëj dokumentare, apo këti shtu të skena për që i kërkon filmi? Pa, e normal, tash, jemi mundu t'i kapim pikat ma kulminantet të filmit, cilat e bëjnë film, sepse pa një vit dramaturgjike, pa një linë artistike, filmi nuk është film, po normalisht artistike e ka drejten e vetë që të ndërhym, sepse arti është e bukur, të miremi me të bukur, dhe shtohet, gjithë shka ka drejt, shtohet shka është e bukur. Sa ka kushtu filmi? Shta kjo është pyetje për producentin, po do të mundohem të tregoj nëse zgaboj dikun 300 mjera, nëse zgaboj, ofër që të dikun. 300-400 mjë, nuk jam i sigur. Cilat jenë kritikat mas shumë dhe që të kanë thona, Halil? E di që ata njerëz mo nuk jënë gjallë. Cilat kritika jënë që jënë cëllë mas shumë të Halil? Unë e vetëm një kritik e vlerësoj, do më thënë të bashkë luftetarët e Azemit, cilën nuk jemi dakordu mirë ne grupi artistik, në kuptim pozitive kam fjallën, po ndoshta filmi vetë gjuhë artistike ka të kuptimin që ndoshta nuk mundesh në gjdo skenë t'jesh i përpikt të përmendesh emrat dhe mbi emrat, po me plët kuptimin e fjales unë i përshëndes gjithë bashkëluftetarët e Azemit, ata kam pas të drejt dhe e kemi shtu një skenë
për hirë t'yne, dhe mund sepse janë cek edhe bashkëftetarë të Azemit, po kritika profesionale, ju e dini, unë thash është publiku, kritik të filmit profesional në Kosovë, zdia kemi, i kemi 2-3, po ata s'kam folë, janë marë gazetartë, e kështu që unë e mendoj sa ma shumë që flitit, ajo ma shumë edhe përpunohet edhe ma shumë rritet. Dhe gjova që një gazetartë kështu në e majfortia, supermeni, në një, po, në një konferencë kështu, s'mudok fjalla adekua, përsham më konë neve në oksigen në ka hije gjithë shka, ha? Poj, dhe gjova disa fjalli kanë thonë, atë e duhet kritika, ose diskutohet rrët filmit. Po, mu më ka rrët keq për atë pytje, sepse jo për veti, se unë jam mësu, nuk është filmi parë, edhe kritika për mu, edhe negative, edhe pozitive, ka të bëj me kulturën time, edhe me prioritetin për me punu në tarmën ma shumë, sepse në këtë film, ka gabime normal, fjalia amator, diletant, edhe profesionist, për mu edhe profesori im, i cilë është në Amerikë tani, ka thënë gjithmonë e ka citu, thëtë eliminimi sa ma shumë gabimeve, njeri unë e bëm profesionist. Po. Të modë, aty da dhëmë profesionisti prej amatorit. Tu përnu, tu eliminu gabimet. Tu eliminu gabimet. Edhe, mu më ka rrët keqë që e kanë krasu me 007, me Superman, me Spider-Man, sepse ju e dini që kërëkomandanti jonë legendar Azembejt Galica, ka sakrifiku jo vetën vetë vetën, po gruën e ti, familjen, fëmit, edhe gjithë familjen për ne sot me qenë të lirë, me marë frymë në oksigen, me frymu shqip, me undi krenar, pse jem shqiptar, me fol shqip, me mendur shqip, me lezur shqip, edhe me shetit botën. E tash. E keni parasysh në atë ko, loj, kryeministri, ose loj, udhëheqës si politik ka qenë Hasan Prishtina, i cili edhe ai ka sakrifiku gjithë pasurin, edhe vetë vetën, e ka filiu për me u bërë sot një Kosovë shtetë, po flasë si patriot, sepse e du Kosovën e i du shqiptarë shumë. Vesh të ndërhi. Po, e këm pa, shpirtin e këm pa. Halili, vazhdo Halili. Edhe nëse ai njeri, Azem Galicën, në atë ko, para një shekulli, e ka shpallë kërë komandant, ja ka besu me qenë generali gjitha forcave shqiptare, atër orgjuna në esot pas 100 vite me i thonë ati Superman. Po. Halilun, mas shumë ti e pëlqejt të ti vullnetin për pun. E di që me forca tuja i bën krek, me pak për krahje e me shumë ndëshkomza që të bojnë. Pse vjen për i sohare, kësa hajtë se kësë ka lidhje këtu. Po, në mendoj... O, që ashtu? Po, po, të vërtetin. Tu e të vërtetin. Po, po, jo, jo, jo. Gjithmonë e kam të vërtetin. Bravo. Gjithmonë kam qeni sinqertë dhe do t'jem. Sikur të mi kishë gatu shteti këto gjëra mu, s'kisha qenë Halil Budakova kur. Shka kishë qenë? Isha qenë një aktor me 2-3 role, dire tash. Halil, pse s'bon e skenat ma masive? Po, ju e dini, unë e kam thonë edhe një intervista edhe në konferencë për shtyp, që këj film për me u realizu edhe me i sfidu gjitha festivalet prestigjose në ndërkombëtare, është dashtë me i pas minimumi 2 milion euro. Po. Dikton leku, unë e kërkova mjetën nga institucioni për kac, për film dhe për kulturë, që është Ministria Kulturës, si zakonisht, mu më kam prit shumë personalitetin në Kosovë, jam taku me gjithë, nuk ka personalitet, që jam taku mua Betin, Lafin, Hajgare, po lekë së më kanë vonë kur, shumë është interesant. Si si lëpë shë euro, vla. Halil, e këm pa në kabinetin e inimiku ton, shkruun, as një kritiku nuk ju është ngrit kur as një përmendora. Kipa, nëjë kritik që ka nëjë përmendora, për shamull? Lincoln një ka, nëjë kritik grajit i punës. Dhe i sakta që të kritikojnë dvinë shkallën tonë dhe t'i vishjen 2013. Po, në kam thonë, në disa intervista, po me modesti e them, se gjithë punojmë për një ardhmeri të ndryqme, unë e kam me borë që Kosovës dhe shqiptarëm mi ju kriju, mi ju gjiru filma, me i dhuru filma, ma shumë për ardhmerin, dhe mon për rininë shqiptare, edhe tjertë ekonomistat dhe ta bojmë punën e vetë, juristat punën e vetë, gjithë e ju e bërë punë e ju, po unë e mendoj që du t'jemi pak më të sakt, edhe kam thënë gjithmonë, treni ambicjeve të mija është nisë, stacioni fundit Hollywoodit, ashtë ambri, anale ma të dikon, a ma larga, ashtë...
E na tren, na tren, a ka vend edhe për aktorë të tjerë shqiptar? Po, plot është. A ka, a? Po, në varë tash në kupen e para, dytën, a tretën, a petën. Lokomotiva Halili. Jo. Po, dhe qysh, buzqesht një popullimi dashër. Halil, na pak, vishti pa usë shkurt, ta ndëgjojmë i këngë të uta që je loshëm, takman Halili. Ha? Okej, okay. Që të uta kurtin rolin e Halil Budakovës.